Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi deklaron se gjatë bisedimeve në Bruxelles, më një shkurt nuk do diskutohet për murin e veri të Mitrovicës. Si pas Thaçit, kjo është një çështje e brendshme e Republikës së Kosovës. Ndërsa shefja e zyres së Bashkimit Evropian në Kosovë Natalia Apostolova thot se do të ishte shumë e lumtur nëse Kosova dhe Serbia do të arrinin një marrëveshje lidhur me murin mbi urën e Ibrit në Mitrovicë. Apostolova theksoi se ka takime në mes delegacioneve nga pala kosovare dhe ajo serbe dhe se shpreson që të ketë një zgjidhje rreth kësaj çështje. Krye parlamentari Kadri Veseli fton investitorët italianë në Kosovë që të eksplorojnë mundësitë e saj të shumta ekonomike, i bindur se do të gjejnë argumente të bollshme për ta sjellë kapitalin e tyre në ekonominë kosovare. Ai ka thënë se me këtë rast përfitimi do të ishte i trefisht pasi do të përfitonin investuesit, qytetarët kosovar dhe perspektiva evropiane në rajon. Veseli këto thirrje i ka bërë në forumin ekonomik për Kosovën, i cili po zhvillon punimet në Rom të Italisë, ku të pranishëm ishin edhe kryeministri Isa Mustafa dhe ministrja e tregtisë dhe industrisë Hikmete Bajrami. Policia kufitare e Shqipërisë në bashkëpunim me seksionin kundër narkotikeve ka parandaluar dhe goditur tentativen për të trafikuar lëndë narkotike drejt Italisë. Sipas policisë, gjatë kontrollit të ushtruar në pikën e kalimit kufitar Durrës janë sekuestruar 450 kg kanabis sativa. Policia e Shqipërisë thotë se ka filluar procedimi penal në gjendje të lirë në ngarkim të drejtuesit të mjetit. Gjithashtu shpallën në kërkim dhe popunohet për kapjen e dy shtetasve të tjerë shqiptarë. Komisari i lartë i Kombeve të Bashkuara për refugjat Filippo Grandi theksoi se gjatë 120 ditëve, për aq sa presidenti amerikan Donald Trump e suspendoi zbatimin e programit të SBA-s për pranim të refugjatëve, rreth 20.000 persona do të jenë në pasiguri për hyrje në SBA. Nga zyra e Grandit është shtumtuar se ai është thellësisht i shqetësuar për pasigurinë me të cilën ballafaqohen mijëra refugjat të cilët për momentin janë në procedurë për shpërngulje në SBA. UNHCR-ja theksoi se vetëm gjatë kësaj periudhe është planifikuar që 800 refugjat të mbërrinë në SBA. Javën e ardhshme, trajneri i ekipit kombëtar të futbollit Gjani De Biasi do të nisë një mini tur të vogël për të ndjekur disa prej futbolisteve kuqezin. Ai do t'i shohë ata nga afër në ndeshjet e tyre, si dhe do të kontaktoj direkt për të folur rreth situatës më të fundit në klubet ku luajnë, apo edhe rreth formës fizike që kanë për momentin. Trajneri kuqezi vijon të mbajnë në survejim të plot të gjithë futbolistët që janë pjesë e skuadrës kombëtare dhe që aktivizohen në kampionatet e huaja. Për këto dhe të tjera informacione, vizitoni gazetën online parrotlla.net. Miropafshim.